Horoskopi ditor e Mërkurë. Dashi, nuk do të mërziteni as pak në krahët e partnerit tuaj gjatë kësaj dite, përkundrazi. Emocione do të jenë më të fuqishme se më parë. Shfrytëzoni çdo sekond. Beqarët duhet të përgatiten për takime impresionuese të cilat mund t'ja ndryshojnë për gjithmonë jetën. Me financa tregohuni të matur, po shpenzuat me kursim çdo gjë ka për t'ju ecur si duhet. Demi, priten vështirësi të shumta sot në jetën tuaj në çift. Nuk do të bini dakord për asgjë me ato që keni në krah dhe do të jeni kokfort në maksimum. Beqarët do të jenë të përhumbur dhe nuk do të arrijnë dot të fiksohen pas dikujt. Nuk do të ndryshojnë as pak statusin. Financa do të jenë delikate dhe asgjë nuk ka për të ecur ashtu si ata do të dëshironin. Ulni me njerë shpenzimet. Binjakët, do të jeni më të përgjegjshëm sot ju të dashuruarit dhe do e dini mirë çfarë të bëni kur të jeni pranë të dashurit të zemrës. Gjërat kanë për të shkuar ashtu si keni ëndëruar. Beqarët do të jenë të arsyeshëm dhe nuk do të pranojnë çdo lloj ftese që do t'ju bëhet. Gjendja e financave do të jetë e kënaqshme. Do të arrini madje të hiqni edhe ndonjë para më njan. Gaforia. Do të ndiheni më të lirë sot ju të dashuruarit dhe do t'i shprehni pa pushim ndjenjat. Emocionet dhe kënaqësi do t'jenë të pa imagjinueshme. Beqarët do të realizojnë një takim, por personi nuk do t'u ambush plotësisht mendjen sa për të filluar një lidhje. Në planin financiar, buxheti vështirë se mund të stabilizohet. Kërkoni sa më parë ndihmë nga specialistët. Luani, nuk duhet të neglizhoni asnjë detaj sa do të vogël sot në jetën tuaj në çift, sepse përndryshe situata do t'ju dalë jashtë kontrollit. Beqarët do të preferojnë të kalojnë kohën e lirë me miqtë dhe nuk do e kërkojnë me ngulm krijimin e një lidhjeje. Buxheti do të jetë i mirë, kështu që mund të kryeni dhe ndonjë shpenzim më tepër se zakonisht. Shlyeni edhe borxhet. Virgjëresha, duhet të silleni mirë sot juve që jeni në një lidhje, sepse gabimet e vogla mund t'ju kushtojnë më tepër se sa ju kishit menduar. Mendoni dhe për të ardhmen dhe jo vetëm për të tashmen. Beqarët do të ofrohen te i mase me një person që kanë njohur rishtazi. Në planin financiar, fati do t'jetë me ju dhe do t'i kryeni të gjitha investimet që keni menduar. Gjendja do të mbetet e kënaqshme. Peshorja, do e konsolidoni mjaft marrëdhënien tuaj në çift gjatë kësaj dite dhe gjëra do t'ju ecin më mirë nga sa ju kishit menduar. Shfrytëzoni çdo moment në maksimum. Beqarët do të jenë gati të ndërmarrin dhe rreziqe vetëm që të ndryshojnë sa më parë statusin në të cilin ndodhen. Financat nuk do të jenë në momentin më të mirë të mundshëm, kështu që duhet pasur kujdes me çdo shpenzim. Akrepi, jeta në çift do të jetë fantastike sot. Partneri do t'ju mbajë në pëllëm të dorës dhe do t'u plotësojë të gjitha dëshirat që keni pasur. Do t'u ndiheni të bekuar nga yjet. Beqarët do të jenë të rezervuar dhe nuk do të pranojnë çdo lloj ftese që do t'ju bëhet. Gjithsesi, ka mundësi që të ndodhë diçka e bukur në mbrëmje. Me paratë do të ketë tronditje të vogla, por asgjë për t'u alarmuar. Shigjetari, dita animuar kjo e sotmja për të gjitha ta që janë në një lidhje. Do të bini dakord për çdo gjë me partnerin dhe gjithçka do t'ju ecë për mrekulli. Beqarët do t'jenë humor dhe gati për aventura kalimtare. E rëndësishme është që emocionet jenë të forta. Me financa tregohuni të arsyeshëm, sepse për ndryshe çdo gjë do t'ju dalë jashtë kontrollit. Britsjapi, pasioni në çift do të jetë i zjarrtë gjatë kësaj dite. Do të ndiheni mirë dhe gati për të marrë vendime me rëndësi të madhe. Gjithçka për ju do të jetë më ndryshe. Beqarët do të jenë tërheqës në maksimum dhe do e bëjnë për vete cilin do që pëlqejnë. Në planin financiar, problemet do të jenë të mëdha. Kërkoni më njëherë ndihmë nga familjarët sa më shpejt jetë mundur. Ujori, shijojeni sa më shumë harmoninë që do të mbizotrojë sot në jetën tuaj në çift, sepse jo gjithmonë vin ditë të tilla. Komunikimi dhe toleranca do të jenë pikat tuaja më të forta. Beqarët duhet të mendohen mirë përpara se të hedhin ndonjë hap, sepse gjërat mund të mos dalin ashtu si e prisnin. Në planin financiar nuk duhet ndërmarr asnjë lloj rreziku. Menaxhojeni mirë ato para që keni. Peshqit, do të jeni të qartë për atë që do t'i kërkoni partnerit tuaj sot.
Fatmirësisht ai do të jetë në humor të mirë dhe do të plotësoj dëshirat një nga një. Beqarë do të realizoj një takim, por që nuk do të ambush aq shumë mendjen sa për të filluar një lidhje. Në planin financiar duhet i bëni mirë parashikimet për para se të hidhni hapa. Hua mos jepni kurse si, por edhe investimet limitojni.